Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Mjeku me urdhër të prerë, mos i konsumoni këto ushqime me stomakun bosh, mund të shkaktojnë këto probleme. Stomaku reagon në mënyra të ndryshme me ushqime të caktuara, sidomos kur është bosh. Disa ushqime të shëndetshme nuk mund të hahen në këtë rast, citojnë ekspertët. Ato mund të shkaktojnë diare, dhimbje stomaku dhe shqetësime të tjera. Mësoni se cilat janë ushqimet që nuk duhet të konsumoni me stomakun bosh, sipas ekspertëve të WebMed. Në dietën tuaj ka ushqime që duhet i konsumoni dhe nuk duhet i konsumoni. Vezët për shembull mund të konsumohen. Studimet tregojnë se ngrënia e vezëve në mëngjes e redukton kaloritë. Ato mund t'jani të zjera më mirë në mënyrë që të mos merrni yndyrna. Në dietën tuaj me një stomak bosh duhet të shmangni domatet. Ngrënia e domateve me stomakun bosh mund të rrisë aciditetin e tij dhe të rrisë edhe shanset për të pësuar ulçra. Hani më shumë tërshër me stomakun bosh. Tërshëra është një përbërës perfekt për mëngjes, i cili mbron murin e stomakut nga aciditeti dhe shumë e shëndetshme të konsumohet në vaktin e parë të mëngjesit. Përveç tërshërës, ju duhet të evitoni edhe konsumin e kafes. Pirja e kafes dhe çajit me stomakun bosh mund të shkaktojë të përzjera. Gjithashtu ajo mund të nxisë aciditetin e lartë në stomak. Ekspertët këshillojnë që kafen të mos e pini asesi me stomakun bosh. Hani shalqin. Shalqini përmban shumë ujë dhe është një hidratues perfekt. Ai përmban likopen që është i mirë për zemrën, për lëkurën dhe për gjakun, por duhet të shmangni citron. Portokalli dhe limoni dhe citrot mund të shkaktojnë shumë probleme për njerëzit me inflamacione të ulta në ezofag. Prandaj në këto raste këshillohet të shmanget frutat agrume me stomakun bosh. Në vend të tyre mund të konsumoni boronicat. Boronicat janë të mrekullueshme për mëngjes. Ato nxisin funksionin e metabolizmit, rregullojnë presionin e gjakut dhe përmirësojnë kujtesën. Shmangni pijet me sheqer. Pijet me sheqer, përfshirë edhe lëngje që ndisin dëshirat për të ngrënë, mund t'jenë të dëmshme për stomakun bosh. Hani arra. Arrat ulin riskun e shfaqjes së ulçrave sepse normalizojnë pashjen në stomakun tuaj. Gjithashtu është të rëndësishme përfshirja e tyre në dietën tuaj në mënyrë që të keni përfitime më të mira për trupin. Kur njerëzit kanë uri, hanët çfarë t'ju dalë përpara. Megjithatë, kjo është e rrezikshme sepse disa ushqime nuk janë të përshtatshme për të ngrënë me stomakun bosh, ndryshe shkaktojnë dëme për shëndetin. Këto ushqime do t'i rendisim në këtë video. Nuk duhet t'i hani esëll në mëngjes dhe as kur ka kaluar shumë orë që nga era e fundit që keni ngrënë, pasi mund të dëmtojnë stomakun tuaj. Hurmat dhe domatet. Hurmat dhe domatet përmbajnë shumë pektin dhe acid tanik. Kur këto substanca hyjnë në reakcione kimike me acidin gastrik në stomak, prodhojnë një gjel të patrëshëm që mund të krijojë gurë në stomak. Pijet e ftohta duhet të evitohen. Nëse pini lloje të ndryshme të pijeve të ftohta me stomakun bosh, stomaku dhe zorët do të ngacmoheshin dhe do të ndodhin edhe kontraksione. Kjo me kalimin e kohës mund të shkaktojë çrregullime të ndryshme enzimatike, përfshirë edhe sëmundje gastrointestinale. Gjatë periudhës së menstruacioneve mund të shkaktojë edhe çrregullime të ciklit. Evitoni përdorimin e muçmollës dhe agrumeve. Muçmolla dhe agrumet përmbajnë një sasi të madhe të oksidit organik, acidit e muçmollës dhe acidit citrik. Por këto të dyja fruta me stomakun bosh rrisin nivelin e acidit gastrik në trup dhe mund të dëmtojnë mukozën e stomakut, si pasojë shkaktojnë zmadhime të stomakut dhe të vjella. Bananet. Bananet janë të pasura me magnez. Duke ngrënë banane me stomakun bosh, në organizëm do të rritet niveli i magnezit dhe do të dëmtohet ekuilibri midis tij dhe kalciumit, që mund të ketë efekte frenuese në qarkullimin e gjakut dhe kjo nuk është pozitive për shëndetin tuaj. Qumshti lopës dhe qumshti sojës. Këto pije përmbajnë shumë proteina për trupin tuaj. Nëse e pini me stomakun bosh, proteina do të detyrohet të shkatrohet në nxehtësi dhe të konsumohet pa arritur në këtë efekt ushqyes të forcës. Mënyra e duhur që të pish të gjitha vaktet është ta kombinosh atë me bukë ose me produkte brumi dhe kështu do të merrni përfitimet tuaja më të mira për stomakun. Sheqernat. Të gjithë e dimë se sasia e tepërt e sheqerit nuk e bën mirë,
por a e dini që sheqeri i shtuar në shumicën e ushqimeve të përpunuara, si shurupi i misrit, ka të njëjtin efekt siç mund të ketë edhe alkoli në mëlçi. Sheqeri natyral i frutave ekuilibrohet nga fibrat e tyre, por në sasi më të madhe fruktoza, sidomos me stomakun bosh, do ta ngarkojë mëlçinë dhe mund të shkaktojë dëme në të. Sheqeret tretën dhe përthithen më lehtë nga trupi. Nëse hani shumë sheqera me stomakun bosh, trupi nuk mund të prodhojë insulin dhe nuk mund ta mbajë atë në nivelet që mund të kontrollojë e normat e sheqerit në gjak. Kështu niveli sheqeri në gjak mund të shkaktojë edhe dëmtime më të mëdha për shëndetin tuaj. Kosi. Pirja e kosit me stomakun bosh ul efektivitetin e pijeve. Kosi duhet të pije 2 orë pas dreke ose para se të shkoni në shtrat. Kjo do të ndihmonte që trupi të përthithte vlerat e kosit dhe ai të luante rolin e tij tretës. Patatet e ëmbla. Patatet e ëmbla përmbajnë taninë dhe pektin që nxisin muret e stomakut të sekretojnë shumë acid gastrik, duke provokuar djegjet e stomakut dhe gjendje të tjera shqetësuese fizike. Alkoli. Kur nuk keni ushqime në stomak, alkoli mund të shkaktojë edhe probleme në shëndetin tuaj. Kur alkoli ndodhet në gjak, thithe lehtësisht nga i gjithë trupi duke shkaktuar zjerim të enëve të gjakut dhe do të sjellë ndjesi të përkohshme të ngrohjes së trupit, rritje të rrahjeve të zemrës dhe presion të gjakut. Ai kalon përmes stomakut, veshkave mushkërisë, mëlçisë dhe pastaj në tru. Nuk i duhet shumë kohë, por afërsisht 20% e alkoolit që pini mund të arrijë në tru brenda 1 minute. Prandaj në këtë rast mos e konsumoni kur alkolin me stomakun bosh. Ju jeni çfarani, është një fjalë urtë shumë e njohur për të gjithë, por ajo që bëjmë përpara një vakti gjithashtu ka një ndikim të madh në shëndetin tonë. Në këtë video ne do të tregojmë se çfarë nuk duhet të bëni me stomakun bosh. Mos merrni kur antiinflamator. Aspirina, paracetamoli dhe ilaçet e tjera antiinflamatore jo steroide nuk mund të merren me stomakun bosh. Jo vetëm që do të zvogëlojnë efektivitetin e tyre, por shkaktojnë edhe probleme serioze shëndetësore të tilla si gjakderdhja gastrike. Mos pini kafe. Edhe kafeja pa kafeinë stimulon prodhimin e acidit që mund të shkaktojë urtë dhe probleme të tjera të traktit tretës. Nëse pihet me stomakun bosh, kapërcimi i mëngjesit dhe më pas pirja e kafes mund të çojë në mungesë serotonine dhe një humor të zgjumtur në pjesën tjetër të ditës. Mos pini alkool. Ngrënja, ore ose pirja e pijeve me alkohol ose ushqimeve që kanë përbërje të tyre alkohol mund të rrisë faktorët e infeksioneve intravenoze. Në të kundërt, që e produkteve të prishjes së alkoolit nga dalësohet që provokon edhe probleme të rënda. Ekspertët citojnë, mos e pini asnjëherë alkoolin me stomakun bosh pasi mund të shkaktojë pasoja negative për mëlçinë, zemrën dhe veshkat tuaja. Mos konsumoni çamçakës me stomakun bosh. Acidet tretëse prodhohen ndërsa jeni duke përtypur çamçakës. Shkatroni rreshtimin në stomakun bosh. Mingopja me çamçakës mund të çojë në gastrit. Është gjithashtu vërtetuar shkencërisht se njerëzit që përtypin çamçakës preferojnë ushqime të shpejta sesa fruta dhe perimet. Mos i trajtoni edhe në mënyrë intensive muskujt tuaj. Ekziston një mendim se ushtrimet me stomakun bosh djegin më shumë kalori. Në të vërtet, kjo nuk mund të ndihmoj në humbjen e dhjamit, nga ana tjetër humbja e muskujve është e vërtet. Intensiteti i ushtrimeve zvogëlon gjithashtu pasi trupi juaj nuk ka energji. Mos bëni pazare me stomakun bosh. Të gjithë e dimë se uria na bën që të blejmë më shumë ushqime se sa kemi nevojë. Në fakt, një stomak bosh na bën që të blejmë edhe në dyqane jo ushqimore. Si pas ulëntimeve, mesazhi i brendshëm është se duhet të shkoni të ngopur në dyqane në mënyrë që të mos bëni blerje të gabuara. Mos pini lëngjet e agrumeve. Acidi dhe fibrat e forta që përmbajnë agrumet irritojnë në stomakun tuaj bosh, i cili është veçanërisht e rrezikuar për ata që kanë gastrit ose rrezikojnë ta zhvillojnë atë. Mos debatoni me stomakun bosh. Studiuesit kanë provuar se uria na bën më të kompozuar dhe gjithashtu të irrituar dhe mund të çojmë edhe në debata të pakuptimta. Vëmendje. Informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zvendësojnë në këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like.
dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.